Banorët e fshatit Bitje poshtë me të shtërpësës edhe gjaditës së sotme kanë vazhduar protestën kundër ndërtimit të hidrocentraleve në Lumin Lepenc. Ata ka një kohë të gjatë që janë kundër ndërtimit të këti hidrocentrali nga kompania Matkos Group. Banorët e këti fshati gjaditës së sotme janë ankuar se gjatë punimeve ka pasur devijim të pikave të projektet. Shikues të nderuar, jemi në fshatin Bitje poshtme ku banorët e këti fshati po vazhdojnë protestën kundër ndërtimit të një hidrocentrali. Ata po ankohen se nga pasur devim të pikave të projektit, ndërsa inspektori i Ministrisë së Mjedisit, Mustafa Hyseni, i cili doli në vendin e gjarës, tha se pas inspektimeve të punimeve nuk ka pasur një gjë të tillë dhe punimet janë në rregull. Banorët e fshatit kanë paralajmëruar vazhdimin e protestës deri në realizimin e kërkesave të tyre. Jeton Tahiri që është banori këti fshati, thot se ka dalë në protest për ta mbrojtur natyrën dhe ujen. Sipas tij, ai nuk po proteston vetëm për interesat personale, por për të mirën e gjithë vendit. Ai thot se Kosova është e varfër me burime ujore dhe për këtë arsye duhet të mbrohen lumenjt. Sot jam dalë në protest me mbrojt lumin dhe veç, edhe me mbrojt natyrën, edhe le ta dinë gjithë se na nuk jemi të protestu vetëm për interes tonën, se uji nuk është vetëm për ne, mirë po në bazë të informatave që i kam edhe sa komun me ledzhu edhe me ndëgju, ne si shtetë, Kosova si shtetë është njëri ndër shtetit ma të varfra në Evropë dhe në botë me burime ujore. Ne po protestojmë, mendoj që qytetarët e ka një vedije pa i gjithë lartë, se janë vedisu se ne kemi munges të ujtë edhe me imbrojt ujrat. Tahiri thëtë se banorët e fshatit nuk janë kundër ndërtimit të hidrocentraleve, por të ndërtimit të tyre në këtë mënyrë, ku uje futet në gypa. Ne jemi kundër ndërtimit të hidrocentraleve në këtë mënyrë. Ne nuk jemi kundër hidrocentralit, dhe ma në qofë se bëhet një ujmbles, një diga atje poshtë, edhe ndërtohet një hidrocentral për dhënë rrymë, 5 herë, 5 fishin e qytë në hidrocentraleve që janë të ndërtusët, mirë po janë këtë mënyrë. Jo në këtë mënyrë me futë ujnë gypa, me zhduk ujnë, po në mënyrë të hapër. Edhe banori tjetëri këti fshati, Ragip Rushiti, thotë se ndërtimi një hidrocentralit të tilë i dëmëtën ata si banor. Rushiti ka thënë se do të vazhdojnë të protestojnë dhe ka bërthirje për institucionet që të reagojnë dhe të ndërpritet degradimin atyres. Ndërtimi hidrocentralit neve në dëmëtën shumë. Me aqë më mërmejën si banori thjesht, në shtë asmuj me ditë ma shumë përsa me përqinin në kësit, për unë e di që shumë ma dëmë është ka i banë kësoj popullote, se sa që i bje përfitimu. Ljo se margonët që të ndërmorë në mosat, ndërpritit këtë degradimin atyës, unë për habitim qysh mund një person ose dy persona, mu bo përnori gjithë kësoj natyës që e ka kryu për një. Në më thënë natyren me shkatrut një përnori ose dy. Banorët e këti fshati kishin bajtur protest edhe me datën 8 tetor të këti vite. Kunda i tyre, kishtë ndërhyr policia dhënshëm, duke mbetur të lënduar disa persona, me styre edhe fëmi. Pas kësaj protest, organizatat e shoqërisë civile kishin reaguar, duke e dënuar dhunën e policisë ndaj protestuesve, që me styre kishte edhe fëmi dhe gra.